Po, e kuptoj rëndësinë që vendi të ketë buxhet dhe për asnjë arsye dhe në asnjë moment të mos ketë situata kur nuk mund t'i kryejmë pagesat për të gjitha kategoritë. Mirëpo, ne treguam vullnet të mirë dhe jam i bindur që kemi bërë mirë që kemi votuar vendimin për zgjatjen e shfrytëzimit të ndarjeve buxhetore. Edhe sot treguam vullnet të mirë, sepse votuam që kjo pikë e rendit të ditës të vendoset sot, sepse kërkon shmangie prej procedurave dhe i kërkon 2/3 e votave të pranishme. Nuk e kuptoj pse kjo urgjencë kaq e madhe? Ne nuk duam dhe nuk lejojmë vonesa. Po pse kjo urgjencë kaq e madhe? Po vetëm dy arsye më shkojnë ndër mend. E para, që t'i pamundësojmë deputetët e pozitës dhe të opozitës që me diskutimet e tyre, sigurisht se shprehin edhe kritika, mirëpo të japin edhe propozime, edhe alternativa që sigurisht ndikojnë pozitivisht në këtë dokument kaq të rëndësishëm që po e shqyrtojmë sot. Dhe, e dyta, nuk dua të besoj, sepse vendi ka nevojë për institucione, ka nevojë për stabilitet dhe nuk dua të besoj që kjo çështje lidhet me rastin e zgjedhjes së presidentit apo presidentes. Projektbuxheti i propozuar për vitin 2026 është buxhet që menaxhon status quo-në. Kjo si rezultat i rritjes së shpenzimeve operative dhe posaçërisht te transferet dhe subvencionet. Kjo ndikon në rritjen e konsumit në periudhë afatshkurtre, por në periudhë afatgjate si rritje e shpenzimeve rrjedhëse e zvogëlon hapësirën për investime kapitale. Këto shpenzime të rritura për subvencione dhe transfere e zvogëlojnë hapësirën fiskale për periudhat e ardhshme dhe sigurisht se do të ndikojnë në pamundësinë e zgjerimit të bazës prodhuese dhe eksportuese. Këtu vërehet që ka mungesë të investimeve për sektorët strategjikë në Republikën e Kosovës. Disa indikatorë të rëndësishëm makroekonomikë dhe financiarë tregojnë përkeqësim. Importet në vitin 2025 kanë rritje 11,3% dhe kanë arritur në mbi 7 miliardë. Eksportet janë 942 milionë, që shënon një rënie të lehtë prej 0,2%. Dhe, kjo ka ndikuar në përkeqësimin e deficitit tregtar, ku deficiti tregtar për vitin 2025 e kalon shifrën e 6 miliardë eurove. Po, ka rritje të eksporteve vitet paraprake, jo në vitin 2025, ka rritje të importeve dhe ka përkeqësim të deficitit tregtar. Kemi një përkeqësim të mbulueshmërisë së importeve me eksporte. Në vitin 2024, mbulueshmëria e importeve me eksporte ka qenë 18,1%. Në vitin 2025, kjo ka rënë në vetëm 13,3%. Dhe, kjo rritje e importeve është faktor i cili ka ndikuar edhe në rritjen e të hyrave për buxhetin e Kosovës. Rritja ekonomike reale, përjashto vitin 2021, ku kemi pasur një rritje mbi 10% dhe kjo ka ardhur si rezultat pas një viti pandemik, vitit 2020, se s'mund t'i trajtojmë këto si të shkëputura njëra prej tjetrës. Kur në vitin 2020 kemi pasur për herë të parë si Kosovë rritjen me normë negative prej 5,34%. Ndërsa, vitet vijuese norma e rritjes ekonomike është sjellë aty diku rreth 4%. Këtë vit, në fakt për vitin 2025, vlerësimet janë se norma reale e rritjes ekonomike do të jetë nën 4%. Uroj që kjo të jetë më e lartë. Likuiditeti në sektorin bankar është duke u përkeqësuar. Raporti kredi-depozita ka arritur diku te 90%. Ky raport ka ndikuar që të rritet norma e interesit në depozita. Rritja e normës së interesit në depozita automatikisht reflekton në rritjen e normës së interesit në kredi, kreditë bëhen më të shtrenjta edhe për ekonomitë familjare, edhe për biznesin. Inflacioni vazhdon të rritet dhe sidomos kemi një rritje enorme të çmimit të energjisë, të ujit, të bukës, qumështit, mishit dhe të gjithë artikujve të tjerë të shportës bazë dhe kjo ka ndikuar në përkeqësimin e standardit të jetesës së qytetarëve të Kosovës. Zoti kryeministër, Ju në ditët e votimit të Qeverisë e prezantuat një ekspoze. Kishte gjëra të nevojshme në atë ekspoze. Problemi qëndron që shumica prej tyre nuk janë të reflektuara në këtë buxhet. Nuk janë të reflektuara as në vitin 2025, as për vitet vijuese. Dhe, diçka çka s'e ka konstruksionin financiar jetë në nivel të projekteve ideore dhe presin ndoshta në një periudhë në të ardhmen që të realizohen. Ju premtuat pagë mesatare mbi 1 000 euro. Dhe, nëse e shikojmë pagën mesatare për vitin 2024 në sektorin publik është 668 milionë euro. Në vitin 2025 ka pasur rritje të pagës për një koeficient dhe themi që ka shkuar në 770. Dhe, për të mbërritur paga mesatare në sektorin publik mbi 1 000 euro, duhet të ketë rritje të pagave për 30%. Dhe, kjo në tabelën për vitin 2026, 27 dhe 28 nuk është e reflektuar, sepse masa e pagave e mbulon pagën e 13-të dhe jo në tërësi, dhe e mbulon numrin apo vendet e reja të punës që planifikohen të hapen. Shtesat për fëmijë, përkrahja për lehonat dhe kur e shikojmë pozicionin te subvencionet dhe transferet e kemi një rritje prej 17%. Kjo është e mjaftueshme vetëm sa për të mbuluar koston e rritjeve aktuale. Nuk ka diçka mbi këtë kosto. U përmendën investimet në Trepçë, pa thënë a në miniera, a minierat ekzistuese, hapjen e minierave të reja, kapacitetet e reja apo kapacitetet ekzistuese përpunuese, përmes investimeve private. A duam ne ta privatizojmë Trepçën? A duam ta koncesionojmë? A kemi linja kreditore dhe kah i kemi linjat kreditore? Këto nuk kanë asnjë përgjigje në këtë dokument. 50 milionë euro për studimin e burimeve natyrore, asnjë cent në buxhet. Resortin e Dukagjinit, 500 milionë euro për Brezovicën. Qysh? Përmes investitorëve privatë. Kur? Përmes buxhetit. 100 milionë për investime për mërgatën. Asnjë cent në buxhet. Rehabilitimi i Kosovës A dhe B, asgjë në buxhet konkrete. Projekte të kogjenerimit, Unaza e Prishtinës nuk është në buxhet. Për më tepër, le që s'është në buxhet Unaza e Prishtinës, po buxheti i Komunës së Prishtinës nuk është pjesë e këtij buxheti fare. Po i drejtohem ministrit të Financave, zoti ministër, për t'u bërë pjesë e buxhetit na obligon edhe ky draft-ligj të cilin po e diskutojmë, neni 6 i tij. Se thotë, një buxhet i cili nuk është aprovuar në kohë, apo nuk është aprovuar para se buxheti të aprovohet, dhe ky buxhet ende nuk është aprovuar. Të lutem që të bëhet pjesë e këtij buxheti, sepse pavarësisht cila parti politike e udhëheq një komunë, e posaçërisht kryeqytetin, ka nevojë të përkrahet. Në asnjë mënyrë të pengohet për disa çështje teknike, u fut buxheti në sistem, a s'u fut. Hapeni sistemin atëherë, jepni pak më shumë kohë dhe bëjeni buxhetin e Komunës së Prishtinës pjesë të buxhetit. Programi i Rimëkëmbjes Ekonomike. Kjo ka qenë një program i cili për herë të parë është futur në pandeminë Covid. Po vazhdon. Kontigjencat në Ministrinë e Financave janë rreth 80 milionë. Kjo është edhe ndërhyrje në kompetencën e Kuvendit. Nuk mundet Kuvendi të japë autorizim që ka mundësi edhe një minutë, ta di për. Po, urdhëroni zoti Hamza, edhe një minutë sa për ta përmbyllur fjalën. Nuk ka mundësi 80 milionë të jenë pjesë e buxhetit dhe të autorizohet një ministër, i cili t'i ndajë sipas... rasteve. Në të kaluarën rezerva buxhetore ka qenë 10 milionë dhe ka qenë 5 milionë shpenzime rrjedhëse, 5 milionë shpenzime kapitale. Sot, përtej rezervës, po flasim, janë edhe disa të tjera që janë nëpër ministri të tjera, po kjo është 80 milionë. Për 80 milionë, të cilat ky Kuvend nuk e di, nuk e ka informacionin për çka do të përdoret. Kemi dëme në bujqësi. 3 milionë për t'i mbuluar dëmet në bujqësi është pak. Stadiumi i futbollit është pak. Kompleksi “Adem Jashari”, shumë simbolike. Uslova života, otvaranju radnih mesta i jačanju lokalne ekonomije, što predstavlja ključni dimenziju inkluzivnosti ovog našeg zajedničkog budžeta, deo stanovništva te lokalne samouprave, uključujući projekte prilagođavanja infrastrukturne projekte za usluga i socijalnih programa, uključujući programe koji direktno škole u Dobruši, Prizrenu do investicija u zajednica i sredina kroz infrastrukturne projekte, programe subvencija i institucionalnu podršku, povećanje podrške penzionerima, dodatke za decu, podršku svim domaćinstvima, poljoprivrede i turizma, zanatstva, malih i srednjih preduzeća kroz socijalne kategorije, za mlade, za privredu, za lokalne zajednice i za 2026. godinu. Poštovani kolege poslanici, zbog toga u prvom čitanju u ime multietničke poslaničke grupe izražavam